Në historinë moderne të propagandës politike, emri Joseph Goebbels mbetet simboli më ekstrem i përdorimit të medias për manipulimin e opinionit publik. Ai nuk ishte thjesht ministër propagande, por ishte arkitekti i një sistemi ku gazetari, intelektuali, artisti dhe media shndroheshin në instrumente të pushtetit. Përmes figurave si Hans Schwarz van Berg, Julius Lippert apo redaksisë së Das Reich, Goebbels krijoi një mekanizëm ku detyra e gazetarit nuk ishte të kontrollonte pushtetin, por ta mbronte atë, ta justifikonte dhe të sulmonte çdo që e vinte në dyshim. Sigurisht, e kemi thënë që Shqipëria e sotme nuk është Gjermania naziste dhe krahasimi nuk qëndron te natyra e regjimit. Nuk kemi censurë totale, polici politike apo ndalim të opozitës, por ngjashmëritë që shumë njerëz shohin lidhen me metodologjinë propagandistike, pra me mënyrën se si pushteti përdor media dhe gazetar të afërt për të ndërtuar një realitet paralel. Goebbels kishte kuptuar diçka thelbësore. Propaganda funksionon më fort kur nuk duket si propagandë. Prandaj ai nuk përdorte vetëm militant brutal, por edhe figura që krijonin perceptimin e një lloji serioziteti intelektual. Das Reich ishte gazetë, ose më saktë një produkt mediatik, i ndërtuar për klasën e mesme dhe elitën kulturore të kohës. Mesazhi ishte i njëjtë, mbrojtja e regjimit dhe demonizimi i kundërshtarit, por forma duhej të dukej profesionale dhe objektive. Në debatin shqiptar, është e qartë se një mekanizëm i ngjashëm përdoret sot përmes gazetarëve dhe mediave vasal të Erion Veliajt. Emra si Mero Baze, Carlo Bolino apo portale të caktuara Bavler përmenden shpesh si pjesë e një narrative që synon jo përballjen me akuzat që janë ngritur, Veliajt, por delegjitimimin e kujdo që i heton ato apo i publikon. Në vend që diskutimi publik të fokusohet tek thelbi i dosjeve, tek akuzat për korrupsion apo te provat, vëmendja zhvendoset tek prokurori, tek gjyqtari, tek komploti politik, tek sulmi personal ndaj kritikëve, apo tek ideja se gjithçka është pjesë e një skeme kundër Erion Veliajt. Kjo është pikërisht një nga teknikat klasike të propagandës, të mos debatosh faktin, por të diskreditosh atë që e sjell faktin. Ashtu si Goebbels përdorte gazetat e tij për të ndërtuar figurën e armikut të Reichut, edhe sot këta gazetarë dhe media që përfaqësojnë përdoren nga Erion Veliaj për të krijuar armikun publik në studio televizive apo portale. Prokurori paraqitet si i motivuar politikisht, gazetari kritik si i paguar, kundërshtari si primitiv apo hakmarrës. Diskutimi largohet nga korrupsioni dhe zhvendoset tek psikologjia, karakteri apo biografia e kundërshtarit. Një tjetër ngjashmëri metodologjike është koordinimi i mesazhit. Në regjimin nazist, Goebbels kujdesej që të njëjta narrativ të përsëritej në gazeta, radio dhe kinema, derisa të kthehej në të vërtet publike. Në Shqipëri, Erion Veliaj përsërit të njëjtat mesazhe, të njëjtat sulme dhe të njëjtat narrativa që i shpërndan pothuajse simultanisht në mediat e financuara prej vëllait të tij. Përgjimet e bëra publike vitin e shkuar në media provuan se vetë Erion Veliaj interesohej për mënyrën si trajtohet çështja e tij në televizione apo portale, duke diskutuar për intervista, kohë televizive dhe për zgjedhje gazetarësh normal, pra jo kritik ndaj tij. Kjo provoi ekzistencën e një marrëdhënie jo mes politikanit dhe media së lirë, por mes politikanit dhe një aparati komunikimi, të kontrolluar informalisht për shkak të interesave financiare. Në thelb, ngjashmëria nuk qëndron në forcën e regjimit, por në filozofinë e komunikimit. Erion Veliaj nuk e sheh median si kontroll ndaj vetes, por si instrument mbrojtjeje dhe sulmi. Dhe pikërisht këtu lind shqetësimi më i madh për një demokraci, sepse momenti kur gazetari pushon së kërkuari llogari dhe fillon të justifikojë politikanin për shkak të fuqisë financiare të tij, ai largohet nga roli i gazetarit dhe njësohet me rolin e propagandistit. Goebbels e kishte përmbledhur filozofinë e tij në praktik. Përsëritej një narrativ mjaftueshëm gjatë dhe ajo fillon të duket si e vërtetë. Në çdo kohë dhe në çdo sistem politik, rreziku fillon kur media nuk merret më me faktet, por me mbrojtjen e figurës së liderit apo të politikanit mediokër që e financon.